është modele më i keq që është një histori. Për mua është dëgjën Rusell absolutisht nuk është emision i cili i shdash të shikohet në familie. A e kësyra frejmusisi Big Brother, a ka na ide s'ka është të ndodhë atja jo? Me thonë drejtë në fillim, e ku më shiku një dy herë, për shkak se më kalon për shtypje Big Brother i vitit kalon në Shqipëri, që ka qenë një emision jashtëzakonisht i shikum edhe ka pas porosi, ka pas edhe aty disa probleme, sepse unë e kuptoj edhe atë pjesë, po të menu që ka me kërkon edhe të na, që shka qenë për shumë Big Brother në Shqipëri, të na absolutisht me keqardhje jo, është modele më i keqë i shoqërisë tonë, definitivisht, për mu, që pas me dimi tamë që të monë, nuk na përket neve si popull që të kemë, asiloj njës branda për branda, një pjesë shumë e modhe, për mu është dëgjën Rusell absolutisht nuk është emision i cili i shdash të shikohet në familje tonë. A është problemit të formati, apo të njerëzit që janë përzidhur, të karakterit që ka përfaqësuar ata? Nuk është, sepse formati si format është ndërkëmtarisht i popularizuar, edhe është një reality show i cili normalisht nënkupton që ka duhet me pasë mranda për mranda. Mirë, po me gjithë ati unë mendoj që pamarsisht reality show-ve të shumë vendeve ndryshme të botës që ka pas porosi, ka pas një model, nuk e meritojmë ne si kom të kemi asë modelit disave edhe pëmënejt disave që jam nana për mërë. Te që ta diso, kushin që ta diso? E kom shiku shumë pak, po për shumë nuk është model për neve, ajo, Edona Gjemsa që ajpen, nuk është absolutisht për mu jo, edhe kështu që absolutisht nuk e shikoj mu, ta që kom shiku 2-3 herë në fillim, të me ndu që me të vërtet, ka me qenë një reality show që ka qenë vitre kalumë në Shqipëri, ku për shumë ka do një Luezi cili ka bo një revolucion. Edhe pëse ka posë skandale e tjera, mirë po ka do një porosi, ke posë ndoshta ja ka vlejt me hupë kohën edhe me shiku, sepse ke mësu di shka ose ke kuptu di shka ose je knash me një komedia apo me një porosi. Mirë po, që të tri që e kom pohënë në fillim, mos di që ka ndohë, definitivisht nuk ja vlejnë për e. Gjithmonë si pas mëndimit. Nëse e këshimboni formati Big Brother me politikan, kënë këshë dasht me pasë të mërana, pe i politikanve? Unë po mënaj që në... Ajo kështë me qenë një reality show shumë e mirë, sepse ne kemi politikan edhe të menëshën, po kemi edhe pak që jënë komik, kështu që unë e kësha boni, po të shkonë, që të më po flasëm, të shkonë në kompetensat mijat, e kësha boni një komplet, një kombinim fantastik, që përfundimisht njerës këshim pasë me pasë, sepse në një farë formë është kesë që pëthom, po është një realitet i hidur të nënë Kosovës, që përshamën parlamenti Kosovës në një farë formë është një Big Brother i kesë në Kosovë, sepse shohëm të lifarë skena, të lifarë komedi, do flajnë, do këshyrim Big Brother në telefon, do lujnë bastore që e kom po dhe tjera, po do më dohën që... Po i bjenë që s'ka nevoj mishtim Big Brother, se po na japën qatë spektakën parlament? Qatë përsi edhe ashtë, për disa është, që ala disa janë shumë, disa shumë, disa janë për ata që e në votu, do më thonë, pe kry në manetin e votuzë dhe vetë, mirë po disa, rrëna zëtë. Disa dhe kënojnë, po bravo. Kom pasën në një format televizivi, provoha me këndim, po një pjesë ishin jo të mirë, një pjesë ta kemi orë, ta shë këni orë me koordinim, a pa koordinim, dhe i të shakhtu, kështë që kemi mirë, ajo, po, ja, përfëndimisht, shoshinja e unë ka nevoj, edhe për Big Brother, sepse nuk mujnë nga konë matë mesmi në botë, mirë po, edhe pse e ka në reality show, që këta pëthirë në reality show, e faktikisht ka porosi degeneruse, i kuptojt gjitha, se ta është dikush më në nëzirë për kontestin, me thonë, kë ka kameti për apo mbetur, jo, absolutisht, unë e kuptojt edhe skenën, e kuptojt edhe përqafimin, e kuptojt edhe puthjen, e kuptojt edhe dukjen, mirë po derin që atë mos, në familje tona, nuk po menoj që familje tona kanë mëri deri që atë mos që tash një femën, me bo që si poza, pa pikë marje, përfëndimisht, nuk është parësi i mirë, sepse ka fëmijë. Për cilën femër, po thonë? Big Brother. Big Brother. Si vjetë që kjo i Kosovës, që do në fillim, që do tri herë që e kom pahone. Dhe me thonë, mu më ka pëlqy një thonë, nuk e dija ka qene, kom lezu dikon vendim, apo vetëm shtës që shikojeni Brilan plus 18, përfëndimisht ka pas dhejtë kushdo që e ka qitë qatë teze, e përkoj fëqimisht. Sepse skenat që i kom pahone 3, që do 3-4 emisionet, 3-2-3 emisionet dhe para në fillim, absolutisht nuk jam për familje tonë.
E përmene... Big Brother shteteve tira, është të vërtet që jenë përlojnë re. Kretë, mirë po në fund e kanë pasë për një porosi, nuk e di çfarë porosi e çfarë modeli në mujë me morë. Nuk di që është ndovë, po flasë në është apa lidhje, se nuk e këmë përsilë kretë. Po, po që do të rishë e këmë po, në komendë. Bon paske po. Në komendë, për fundimisht, po.